Më gjesi djeshëm i gjeti 10 rabanorë të Durrësit për para bashkisë. Ditën e premte në një mbledhje jashtë radhe, Këshilli Bashkiak miratoi një listë me 6257 subjekte përfitues të grantit për rikonstruksion ose riparim të banesave me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3, duke skualifikuar qytetarët që nuk i plotësonin kriteret ose kishin mangësi në dokumentacion. Rreth 2500 është numri të përjashtuarve nga lista, duke nxitur pakënaqësi në radhët e aplikuesve. Duke krijuar radhë për para bashkisë, ata kërkonin informacion pasi ishin të paqartë mbi arsyet e skualifikimit, ndërsa ka qenë e pamundur të respektoj distancimi fizik. Ndërkaq, në lidhje me situatën, reagoi Bashkia e Durrësit. Në një postim në rrjetet sociale, institucioni i qeverisjes vendore ka bërë mendje se të gjithë personat që kanë emrin në listën e personave të pakualifikuar nga granti për rikonstruksion mund të bëjnë ankimim pranë Bashkisë së Durrësit nga ora 8 deri në 18. Këta persona mund ta kryejnë ankimimin edhe pranë njësive administrative respektive nga ora 8 deri në orën 16. Kjo ka bërë që situata për para bashkisë para ditës sotme të paraqitej më qetë, pasi 10 qytetarë kanë zgjedhur të drejtojnë njësive përkatëse administrative për të kryer ankimin.